rritje e numrit e të prekurve me virusin korona në Gosivar ka reflektuar edhe në përshkollat e kësaj komune. Kështu deklaron udhëheqse e sektorit të arsimit Aslian Snopçe. Ai thot se konkretisht shkolla fillore fshatit Vërtok ka kërkuar që mësimit të zhvillohet nga distanca, sepse tre mësimdhënës ka rezultuar pozitiv me virusin korona. E njëta situatë, thot ajo, mbretron edhe në përshkollat tjera, ku numri i përgjithshëm i mësimdhënësve të prekur nga virusi ka arritur në 22. Sot kisha një kërkesë nga shkolla Liria në fshatin Vërtok, që ato kërkojnë gjithë shkolla të kthehet me mësim online, për shkak se janë të infektuar tre mësimdhënës nga paralelet Maqedone. Dhe në shkolla tjera kemi raste nga 3-4, gjithsejt afërsisht analizova ishin 22 mësimdhënës, edhe ato që janë me mësim me prezencë fizike edhe ato që janë online. Edhe në Çerdhe është të prekur stafi i kuzhinës, njofton Snopçe. Ajo thekson se këtë munges po përpiqen ta kompenzojnë të punësuarit tjerë me qëllim që të mos pengohet funksionimi normali punës së përditshme në Çerdhe. Në Çerdhe kemi problemin te kuzhina, edhe pse katër janë të infektuar nga stafi i kuzhinës, mirë po gjithsesi ndihmojnë mësimdhënësit dhe shërbimi pedagogjik aty për të mos ngecur me ushqimin për fëmijët. Po, gjithsesi është rrit numri edhe në përshkollë. Ndryshe, sipas të dhënave të Institutit për Shëndet Publik, gjatë javës që e lan pas apo konkretisht nga data 22 deri më 28 mars, u regjistruan 218 raste të reja të prekurve me virusin korona. 117 u shëruan, ndërsa 5 pacientë humbën betejën me virusin. Situata paraqitet më stabile gjatë ditës së djeshme, ku u regjistruan 14 raste të reja të prekurve, por 42 pacientë të shëruar. Në komunën e Gosivarit, bashkë me Vrapçishtin dhe Mavrove Rostushën, që nga fillimi i pandemisë janë regjistruar 4475 persona të infektuar me virusin korona. Prej tyre, 3833 janë shëruar, 185 kanë ndëruar jetë, ndërsa 452 mbeten raste aktive.